Civil Media. Da isso është koha e një sakt për të organizuar një takim të tillë që mundson vend për vendimarrësit, ekspertët dhe reprezentuesit e interesuar të publikut që të ketë një bisedë për qendjen momentale politike në Republikën e Maqedonisë Veriore. Është po ashtu një koha e rëndësishme për vendin tuaj, pozaçërisht pas anëzimin të procesit implementimit dhe ratifikimit të naksesit në NATO si protokoll në kuvendin grek javën e kaluar dhe anoncën e djeshme në gazetën zyrtare për qasjen në NATO dhe bashkimit e Europian të një jo rrug është e hapur. Dua ta citoj ministrin për qështje Europiane Michael Roth, i cili shkryj në gazetën Die Welt të Gjermanisë, dhe të politikanët e neshëm dhe të guzimshëm në dy anët krijojnë histori me fjalët e tyre të dhëna personale. Debatet në Shkup dhe Atin ishin kontroverze dhe të mbushme me nacionalizëm dhe frika për të zgjedhur këtë çështje. Kryeministrat Alexis Tsipras dhe Zoran Zaev rrezikojnë shumë në fushën politike, mirë, po edhe fituan shumë për vendet e tyre, po edhe për rajonin. Me tani ne dhe me atë ne mendoj qeveria maqedonase, qeshëria maqedonase dhe bashkimi evropian së bashku me Gjermaninë duhet të koncentruar plotësisht në proceset e reformave të cilat do të drejtojnë deri në antarësim të plot në NATO dhe në Bashkimin Evropian në bazë të një shoqërie të re maqedonase e cila mundëson mundësi për një jetë, për jetë më të mirë për të gjithë zonat e zotri. Mënyrë rruga para jush dhe para njëve nuk do të jetë lehtë, ndonjëherë do të jetë e dhimbshme, nuk do të ketë automatizëm në këtë koha po vazhdon. Këshilli Evropian do të vendosë në qeshur të viti 2019 për gjërimin e negociate për aksesion në Bashkimin Evropian të cilat do të fillojnë varësisht prej progresit të reformave. Për një gjë është e qartë, përveç sfidave të cilat janë të supresuara me marrëveshjen, keni filluar reforma impresive në vitin e kaluar dhe kjo mbulon dhe reformat juridike, ato administrative dhe lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Perspektiva e Bashkimit Evropian është shumë interesante për gjeneratat e re të cilat e inspirojnë Europën për këtë çështje. Avancimet konkrete në procesin e aksesimit janë të domosdoshme dhe është një interes strategjik për Bashkimin Evropian. Nëse Bashkimi Evropian nuk do të ketë sukses në Ballkanin, që si një rajon i cili historikisht, gjeografikisht dhe kulturalisht është i afërt me neve, atëherë do të jetë shumë si një role rëndësishme brenda Bashkimit Evropian. Roli i Evropian ose modelit Evropian, pajtimet mes Maqedonisë dhe Greqisë janë një motiv i vërtet për Evropën, unifikimi vendse të gjetë separimos, ndarje, dialog vendse dhe kompromis vendse nacionalizmit dhe egoizmit. Këto janë gjërat të cilat partnerët e Bashkimit Evropian do në të marrin si shembuj. Me të vërtetë shpresoj se do të keni sukses dhe deri në fund të vitit 2019 negociatat në fakt do të fillojnë. Dhe jam i sigurt se shoqëria juaj dhe qeveria juaj do të mundësojë të vazhdojë me reformat në një mënyrë të fokusuar ndaj shtypjes politike edhe brenda si dhe jashtë. Faleminderit shumë për vëmendjen dhe ju dëshiroj shumë sukses në bisedat e sotme. Civil Media.